prezantohet projekti i ri që do të lidh skraparin dhe përmetin. Në këtë aktivitet ka qenë i pranishëm edhe kryetari i kuvendit, Ilir Meta, i cili tha se përmes kësaj rruge i jepet fund izolimit të skraparit. Sipas kryetarit të kuvendit, kjo rrugë do të bashkojë dy luginat, ato të Osumit dhe të Vjosës. Meta theksoi se rruga duhet të jetë e fortë dhe të kushtojë sa më pak. Por kjo është një rrugë shumë e rëndësishme, prandaj edhe ka nevojë për transparencë maksimale. Ky të jetë i projekt sa më i sigurt, sa më i besueshëm, të kushtojë sa më pak, për në dëm të cilësisë dhe të qëndrueshmërisë rrugës. Është një rrugë shumë e rëndësishme, sepse jep fund një izolimi të skraparit, po vetëm kaq, krijon një mundësi, një korridor të ri për gjithë zonën jugore dhe juglindore të vendit. Bashkon dy nga luginat më të bukura të Shqipërisë, luginën Sumit me luginën e Vjosës. Duke vlerësuar potencialet e jashtëzakonshme që ka kjo zonë, Meta deklaroi se rruga e re është një mundësi për zhvillimin e turizmit dhe të agroturizmit. Në këtë takim ishën të pranishëm edhe deputetët Fidel Ylli dhe Gledion Rehovica.